Përshëndetje, mirëmëngjes gjithëve shikuesve nga Unë Ndika Bgju, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Duke ju uruar gjithëve një javë të mbarë, do të nisim për të parë së pari titujësor të gazetave për sot, jemi ditë e hënë, data 3 qershor e vitit 2019. Nisim me gazetën Panorama. Që në spari kërë artikullin në gazetën Panorama, cilin e kemi në ekran, aplikimi në ISSH për aplikimin në Institutin e Sigurimeve Shoqërore, pensionet afatet për të përfituar shtesën për 20%. Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka përcaktuar afatet e reja për të përfituar shtesën e pensioneve nga 3 kategori, kur paraqitet aplikimi në ISSH, detajt e lexoni në faqen 10 mbi gjitha ata që janë të interesuar. Bujara Sqeriu rrëfen për Muhamet Likon, i talentuar dhe modest, takimi fundit në Vlorë. Pëllumb Kulla, vlerat më të mëdha si aktor mes parodistëve i kishte Meti, në foto janë pra Bujara Sqeriu dhe Muhamet Liko. Kalojmë në tjera zhvillime në pjesën e poshtme, në pjesën fundore e gazetës Panorama, ka të bëjmë me zhvillimet e protestës. Mira të rinj në protestën e opozitës, Basha, Rama po planifikon vjedhjen e shekullit 300 milion euro. Shohim të tjera detaje nga protesta e 7 kombëtare opozitës, përplasje me policinë dhe të plagosur e parlamentit, kreu i Partisë Demokratike, kohë e fjalëve mbaroi. E lexoni në faqet 2 dhe 3, në foto është protesta e opozitës dhe majtas një nga protestuesit e plagosur dhe përplasja me efektivët e policisë. Kushëririt të Gjiknurit i djegin makinën luksoze, lidhja me detyrën. Boduri ish zyrtar për lojrat e fatit, në foto është makina e djegur. Vendimi gjykatës i rrezikohet jeta në ambiente të mbyllura si u liruat Sukali. Kalojmë mëtej. Homazhi, kujtimet e gazetarit që ndoqi ballkaniadën e futbollit në vitin 46 nga Alfred Papuçiu, lexoni në faqen 18. Shefi NATO-s kërkon dialog, Rama, opozita bërtet që të trem frikën. Fushata ka nisur dje pra në qytetin e Lezhës, ndërsa në foto janë Edi Rama dhe Jens Stoltenberg, sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Në brendësi, si të shohim çdo ditë, do të jemi me opinionet dhe komentet e ditës së sotme në brendësi të gazetës Panorama. Jemi në këto momente njërin prej tyre që vjen nga Agron Gjekmarkaj. Agron Gjekmarkaj shkruan nuk është Basha përballë Edi Ramës. Në këtë kontekst, Lulzim Basha është një qytetar përballë Edi Ramës dhe si i tillë e humbet peshën e individit për t'u bashkuar masës së madhe protestuese. Heroi protestave është njeriu i zakonshëm. Targeti i tyre që nuk mund të mbijetojë gjithë jetën me policë është Edi Rama. Ai po shndrohet në simbol të diktaturës. Do të ishte shumë pak për gjithë secilin, fati Bashës dhe i opozitës. E lexoni të plot në faqen 11 pra opinionin nga Agron Gjekmarkaj. Duke mbetur po në faqen 11, nga Nduet Deta i keni unë si lexoni, kushtetuta dhe kanoni i keq kuptuar si mjet stilistik, është një replikë e detyruar me Fatos Tarifën, edhe këtë e lexoni në faqen 11. Përfunduam gazetën Panorama, ishte gjithçka e pasqyruar në numrin e ditës së sotme. Do të kalojmë tek e radhës, do të gjejmë gazetën Mapo. Artikulli i gazetës Mapo ka të bëjë me protestën e ditës së djeshme të opozitës, protesta e 7 kombëtare, shohim si përcillet. Kriza politike, protest me tension, Basha paralajmëron Edi Ramën. Protesta e 7 kombëtare opozitës, përveç masivitetit, shoqërohet edhe me disa incidente dhe tension para parlamentit. Basha, e sotmi është dita e fundit që i drejtohem me argumentet e arsyes, kohë e fjalëve po mbaron. Në protestën e radhës, fjalën do e ketë vetëm sovrani. Kryedemokrati sot drejt Gjermanisë në takime me përfaqësues të CDU, CSU-s dhe Bundestagut Gjerman, Rama, ne jemi shumë, ata janë pak, detajet i lexoni në faqen 3, shoqërohet edhe me foto nga protesta e ditës së djeshme. Albanologji, Dora Distria midis lindjes dhe perëndimit nga Ndriçim Kulla. Mbetemi në gazetën Mapo. Portret Giulia, jeta e vështire modeles së Akademisë së Arteve nga Lesja Selimi. Një shpirt i trazuar për jetës së vështirë që i pasqyrohet në sy. Qerpikët nga herë me lot. Studentët nuk kanë nguruar t'ja pikturojnë e përmirësojnë me kolorite të forta apo edhe kontraste bardhëzi.
Korç, tërmeti dëmton qindra shtëpi banorët, çadrat s'mjaftojnë. Tërmeti të shtunës në rajonin e Korçës la qindra banor jashtë si pasojë e banesave të dëmtuara, ndërkohë dje ka patur sërish lëkundje tërmeti, detajet i gjeni në faqen 5. Media e huaj, krimi organizuar gjen mjedis ideal në Shqipëri. Kultivimi ilegal i kanabisit në Shqipëri, tërheq qarqe të gjera në korrupsion. Është e vështirë që të qëndrosh i pastër, trafikantët e drogës mund të veprojnë kryesisht të pandëshkuar, e lexoni në faqen 5. Mapa Universitet, raport progresi i Komisionit Evropian, kritika për shkencën dhe reformat në arsim. Deklarata Karta e Studentit, nis procesi, por qeveria kërkon durim. Iniciativa peticion për zgjedhjen e Gjinushit, kërkohet ndërhyrje e presidentit Meta. Kalojmë në të tjera zhvillime. Apeli NATO-s, Stoltenberg jo dhunës politike, duhet gjetur rruga e dialogut. Shefi NATO-s, Jens Stoltenberg, ngriti kartonin e kuq për klasën politike shqiptare pasi sipas tij, situata po shkel vlerat e demokracisë mbi të cilat është ngritur Aleanca Euroatlantike. Kalojmë në komentet e ditës nga Musa Sabedini Montezoni, sfidat e profesionistëve të gazetarisë online me rrjetet sociale. Shohim një tjetër koment, Bashkimi Evropian të jap fund dilemës, duhet integrim më i thellë. Ndërsa opinioni vjen nga Klodian Tomori, enigma 180 milion euro, shohim pak se për çfarë bën fjalë. Ora 3:30 u bë gati një orë që pres autobusin e Kasharit në stacion. Ndërkohë, në kokë më rrotullohet një pyetje, nga do vi 180 milion euro që do të financojnë ndërtimin e rrugës Milot Baldren dhe asaj Orikum Dukat. Autobusi nuk duket gjikundi. Kjo më jep edhe më shumë kohë të vrasë mendjen. Sipas modelit financiar, më shumë se gjysmë e parave, ose 95 milion euro do vinë nga bankat. Teorikisht kjo është e mundur. 4 bankat më të mëdha në vend kanë hapësirë të ekspozohen deri në 100 milion euro në një debitor të vetëm. Por çështja nuk qëndron te bankat, shkruan Klodian Tomori, më shumë se sa tek debitorët. Kompania e parë ka gjithsej vetëm 17 milion euro sete. Përtej kësaj, 80% e tyre, ose 14 milion euro, janë të financuara me borxh. Ekonomistët e quajnë raporti i borxhit, që në këtë rast është 0.8% borxh apo asete, rrjedhimisht vetëm 3 milion euro janë parat të vetë kompanisë ose ai që teknikisht njihet si kapitali. Të plotë lexoni në faqen 7, opinioni nga Klodian Tomori, enigma 180 milion euro. Përfunduam edhe me gazetën Mapo. Kalojmë në këto momente tek tema. Në fund kryesore të gazetës Tema është kryeministri Rama dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në konferencën e përbashkëme për shtyp gjatë ditës djeshme. I kemi në ekran për çfarë bën fjalë. Shuplaka e kreut të NATO-s për Bashën dhe Kryemadhin, lidhjet ruse me protestat. Stoltenberg me Ramën, Metën, Xhaçkën, dhuna e papranueshme, e lexoni në faqet 4 dhe 5. Bomba Molotov, kapsolla dhe sendet forta janë hedhur nga protestuesit. 9 policë plagosur, Basha vijon fjalimin mes flagëve. Zhvillimet nga protestat ditës djeshme i lexoni në faqen 3. Kriza politike në përplasjen mes bijve të etërve dhe njeriut të ri, rrënjët e debatit epik gati 30 vjeçar mes Sali Berishës dhe Edi Ramës. Shqipëria jashtë dyerve, adrenalina e turizmit aventurës, si po të rreq vëmendjen e turistëve vendas të huaj natyra shqiptare, e lexoni në faqet 10 dhe 11. Kalojmë në pjesën e sipërme, shpjesa ballore e gazetës Tema. Rama tallet me Bashën, zemrekët e orës i ka Saliu, fle me qenin. Rubrika e përditshme Antena brenda familjes, Jari, vërejtje shefit të NATO-s, ai duhet të më takonte mua si koleg. Monika Kryemadhi mungon sërish në protest, shtohet misteri, e gjeni në faqen 3. Editoriali i ditës vjen nga Mero Baze, duke pritur të vdes dikush për të ngjallur kufomën Basha. Nga Skënder Minxhozi do të kene mundësi të lexoni disa rreziqe që lidhen me 30 Qershorin, zgjedhjet vendore të 30 Qershorit, më saktë votimet, pasi nocioni zgjedhjes çalon kësaj radhe, janë kthyer tashmë në grykën e ngushtë të shishes, në për të cilën do të kalojnë të gjitha sfidat politike mes pozitës dhe opozitës për vitin 2019. Edi Rama dhe zyrtarët e tij nuk u mbasin asnjë rast, e lexoni në faqet 8 dhe 9 çfarë shkruan eksaktësisht Skënder Minxhozi. Nga Ben Andoni mund lexoni Kosovar, po bëheni si ata.
dhe së fundmi nga Alfred Peza, t'i biesh pash më pash ferrit të marrëzisë politike. Megjithse po merr çdo ditë mesazhe të qarta dhe të prera kundër gjithçka që po bën që pas djegjes së mandateve parlamentare, opozita jon duket sikur është e vendosur që t'i bie pash më pash ferrit të marrëzisë së saj. Edhe këtë opinion e lexoni në faqen 9 dhe gjitha opinionet e ditës sot me keni mundësi të gjeni në faqen 8 dhe 9 ashtu si çdo ditë në brendësitë gazetës Tema. Do të vijmë pasqyrën e Shtypit me gazetën Dita në këto momente. Gazeta Dita është e radhës, do të jemi për të parë numrin e ditës sot me pra të hënë data 3 qershor. E kemi kërë artikullin e gazetës Dita në ekran, ekskluzive Dita, sondazhi PS rilindje. Rezultatet e një sondazhi online në 18 bashkitë kryesore të vendit, një listë e kandidatëve të zgjedhur të bazës socialiste përballë kandidatëve zyrtar të rilindjes, kush do fitonte, ja rezultatet jo befasuese bashki më bashki. Kandidatët e rilindjes fitojnë vetëm 4 bashki në një konkurim hipotetik të bazuar tek përfaqësimi real i Partisë Socialiste. Emrat e vendosur nga Rama fitojnë vetëm 4 nga bashkitë e vendit, nëse përballë do të kishin kandidat të Partisë Socialiste. Cilat janë qytetet ku diferenca është më e thellë? Çfarë rezultatesh jep ky testim në 14 bashkitë e tjera të vendit? Çfarë dëshmon për të majtën kjo garë midis bazës së heshtur dhe të mënjanuar të Partisë Socialiste dhe grupimit të korruptuar të rilindjes? Sipas kryeredaktorit të gazetës Dita, Adrian Thano, e lexoni në faqe 23 pra sondazhi PS përballë rilindjes. Shohim tjera zhvillimet duke mbetur në gazetën Dita. Intervista ekskluzive, rrënjët e konfliktimit aktual mes Hashim Thaçit dhe Sali Berishës. Nga Erben Duka mund lexoni një kundërvënie ndaj realitetit Andi Bushatit, konkurimi online, gara për punësimin e mjekëve 200 vende të lira. Këto zhvillime i gjeni në faqet 6 dhe 15. Kalojmë edhe në pjesën e sipërme, pjesa ballore e gazetës Dita, vjen zhvillimi nga Viktor Malaj, protesta 13 plagosur dhe një tregim për lulëzimin e marrë peng. Fjalimi imagjinar i kreut Partisë Demokratike dhe detajet e protestës mbrëmshme në Tiranë, në fund të së cilës Basha paralajmëroi humbjen e arsyes. Detajet i gjeni në faqen 10, çfarë ka ndodhur me protestën dhe çfarë shkruan për Viktor Malaj. Përfunduam edhe gazetën Dita. Vjen në këto momente me një tjetër të përditshme, jemi me gazetën Telegraf, do të shohim çdo detaj të pasqyruar në faqen e parë. Ne kemi gazetën Telegraf në këto momente, Shqipëria prodhon 900 ton kanabis me vlerë 5 miliardë franga në vit. Mediat zviceriane, shteti vogël i Adriatikut, ka kushte të përkryera për kultivimin e kanabisit, vlera e së cilës në treg arrin në 5 miliard franga. Varfëria, pagat e ulta, dielli që shkëlqen në 218 ditë dhe miliardat kanë korruptuar shoqërinë, duke përfshirë edhe strukturat e shtetit, ja skandali me policinë, e lexoni në faqen 4. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg takon në Tiranë krerët e shtetit ju bëj thirrje gjithë aktorëve të gjeni rrugët e dialogut. Frank Shkreli, ish drejtori VOA-s për Eurozin, na thoni kush par shqiptarit i ngauqet sinoret e Ballkanit. Fjalim i atë Gjergj Fishtës në konferencën e paqes. Tërmetet shkundin Korçën mbi 80 lëkundje brenda 48 orëve, ja si mund të merrni paratë e banesave dhe pajisjeve të dëmtuara. Në faqet 8 dhe 9 mund të lexoni mbi gjitha për ata persona që janë prekur nga tërmeti në juglindjen e vendit. Protesta e opozitës së bashkuar, mira qytetar pushtuan dje bulevardin dëshmorët e kombit në Tiranë, qytetarët vrasin frikën dhe protestojnë kundër varfërisë, krimit dhe vjedhjes me partneritet publik-privat. Jehona në mediat botërore dhe 8 qershori si protesta më madhe e 30 viteve, e lexoni në faqet 2 dhe 3 çfarë ka ndodhur në protestën e opozitës. Emigracioni në Norvegji, Gjermani dhe Amerikë. Norvegjia kërkon fuqi punëtore me pagë 4.500 euro në muaj. Profesionet më të kërkuara, mjek, infermier, kimist, biolog, shofer, teknik, kuzhinier, kamarier e të tjerë, i adresat ku mund të aplikoni, rregullat të reja për vizat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe punësimin në Gjermani, e lexoni në faqen 7.
Aktualitet, Lajçak i besuar e Sorosit në 2011 mbërrin sot në Tiranë. Agim Jazaj, Laveri, komisari dhe qederi i votimeve. Minatorët nisin protestat, qeveria mashtroi për statusin. Mbetemi në gazetën Telegraf, produktet e bujqësisë dhe problematika, profesor doktor Alqina Qellari, bujqësia të mbrohet, bujqësi bio nuk ka as në xhunglat e Amazonës. AKU fshe pronarët dhe kompanit që po helmojnë shqiptarët. Kemi në këto momente rubrikën Mozaik dhe aktualitet, Gëzim Zilja, sultanati i legalizim hipotekimit të tokave dhe pronave. Bujarqesja për ikonën e sportit dhe gazetarisë Benardina Qeraxhia. Sefedin Metogja, bit e luftës antifashiste nacional çlirimtare që veshën kostumin e lirisë. Hekuran Hysaj për kreun e çetës së parë në skrapar Tajar Grepska. Mjekësi, jashtë atë shenjat e prostatës dhe terapia që përdoret për operimin e saj omega 3 edhe kundër diabetit. Profesor Shezaj Roga shkruan opinionin me titull Raporti Komisionit Evropian, një hap para, Shqipëria 2 hapa mbrapa. Nga Kol Deda i kene mos i lexoni shtektim në histori, është opinioni që të plotë lexoni në faqen 19 në brëndësit gazetës Telegraf. Përfunduam edhe gazetën Telegraf, vjojmë në këto momente me gazetën Nacional, është gazeta parafundit për sot, është një gazetë javore, letrare dhe kulturore, çdo të hënë ne fokusohemi edhe në gazetën Nacional. Do të bëjmë një gjë në këto momente, në ekran e kemi kryer artikullin. Kur të tjerët ishin mbi pemë në Kaukaz, shqiptarët ishin qytetarë në Ballkan. Pas deklaratës së kryeministres serbe Ana Brnabić për shqiptarët se kemi të bëjmë me njerëz nga Mali, por i botojmë fjalimin e atë Gjergj Fishtës në konferencën e paqes në Paris, mbajtur 100 vjet më parë. Pra, kur të tjerët ishin mbi pemë në Kaukaz, shqiptarët ishin qytetarë në Ballkan. Të plotë lexoni normalisht në brendësi. Hari Bajraktari, Gazeta Nacional, ka afirmuar dhe po afirmon vlerat tona kombëtare. Lobisti i njohur shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, si shkruan drejtori të Gazetës Nacional. Kongresi Amerikan nderon familjen e Hari Bajraktarit. Drejtora Golli, një shkrimtar rebel dhe mbrojtës i të dobtëve, drejtoroi më tha, kështu si ti e kam pësuar unë. Nga Frok Çupi, e lexoni në faqen 5. Kalojmë tek editorialet e javës, trashëgimia etnokulturore Pellazgo i Liro Arbërore në Trevën e Çamërisë nga profesor doktor Selman Sheme. Fëmijët, familja dhe shkolla shqiptare nga Fran Gjoka, e lexoni në brendësi. Shqiptarja që futi çiftelin në Filharmoninë e Hamburgut, bëhet fjalë për Hava Bekteshin që ka interpretuar në 25 maj të vitit 2019 në kuadrin e projektit Kënga e Qytetit. Parada shqiptare mbërrin në New York edhe veshjet folklorike të krahinës shqiptare Çamëria. Presidenti Meta merr pjesë në festivalin e parë mbar kombëtar të kërcimit të Tropojës. Në brendësi mund lexoni Anmiku në shtëpi, një tregim nga Ernest Kolishi. Kozmosi i yllëzuar është poezi nga Mojkon Zeqo, Kur qelin kajsit është një tregim nga Dibran Demaku, intervista flet për nacional poeti Visar Mborja. Më pas mund lexoni po në brendësi proz nga Miltjadh Davidi, Spiro Mhilli, Valbona Lola, Sali Frangu, Azem Baliaj, Robert Martiko dhe poezi nga Enrieta Sina, Anila Toto, Ilir Balili, Jeta Dula, Mustafa Spahiu dhe Livia Zabeli. Përfunduam dhe gazetën Nacional, këtë gazetë javore letrare dhe kulturore, kalojmë së fundit tek Panorama Sport. Marrim zhvillimet sportive të ditës, do të shohim së pari se çfarë ndodh me sportin në vend. E kemi gazetën Panorama Sport në këto momente në ekran. Intrigat me Gegën, Bajko te Partizani u nxituan. Si u përmbys situata trajnerit për 10 ditë, Ledio Pano bën ironi dhe e quan shkarkim. Flet profesorit të kuqve, e shoh problem kërkesash mund të zgjidhej ndryshe, e lexoni në faqet 6 dhe 7. Ecim mëtej, Kupa është e Kuksit, Gjitsi jep 50 milion lek premio për triumfin. Në foto është Kuksi Tirana 2-1, Veriore duke ngritur trofeun e Kupës së Shqipërisë. Tension të Tirana, Mema braktisë autobusin pas finales. Michael Ngo, mesazh tifozëve qëndroi bardhe blu.
Gjithsi ruajmë boshtin, tani i e kalojmë edhe takajt gjoka, e merituam ndroj grupet e Ligës së Europës. Kuksi Tirana pra 2-1 dhe Kuksi fiton trofeun e Kupës së Shqipërisë. Kombëtarja sfilitet në autobus Lala Reja Jadel. Kuqezin do të tojnë gjithë ditën për në Frankfurt, trajneri italian anullon stërvitjen prej lodhjes. Shkodranët Vllaznia rezervon 3 lojtarë për superioren. Gossip eklipsoi finalen, UEFA i bllokoi planin Kingsley e lexoni në faqen 23. Shkurtimisht edhe zhvillimet nga sporti europian në këto momente. Festa e kampionëve, deti kuq tifozësh në Liverpool, ndizet qyteti, shoqërohet edhe një foto, festa në autobus të hapur dhe me mira tifozë e futbollistëve të Liverpoolit që fituan pra UEFA Champions League. Itali, Mourinho, Inter i fiton Championsin brenda 2 vitesh. Mercato dritet Juventus si PSG-ja ofron 140 milion euro për Ronaldon. Edhe së fundmi speciale nga hamburgerat të Zidani, ja 10 sekretet e futbollistit Eden Hazard i lexoni në faqen 20. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasqyria e Shtypit për ditën e sotme. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Ande, sigurisht. Mirë, të uroj një javë të mbarë. Cili është opinioni juaj për protestën e djeshme? Shumë keq, jashtëzakonisht keq. Nuk e di, a paguan ato policë. Policia gjënon, policia gjënon. Si, a paguan me orështes apo me vështirësi? Po, Ande, për që bëhet shumë Ande, që bëhet shumë plak, që bëhet shumë. Që edhe policia do të reagojë, por të hajë policia drupe, njerëzve për trive dhe aty, e përqaj zjarë në koke, po gjinove, të binëm s'kam gomës. Jo s'ka jo atë policia, pse përguën policia, pse është policia, për thonë drutë të protestuesët. Po? Gabim shumë. A i lullë bashkë, a i do të i paguj, të vi, ditë i paguj, për se ku të vi ditë, më zote dhe mu. Zote dhe. A ti s'ka ma me hëmë, të të pyes diçka. Po të rëmujesh, urna. Protesta e radhës është lënë më 8 qershor. Si duket kjo strategji pra? Ka funksionuar strategjia me protesta e opozitës për të arritur qëllimin? Nuk shkot shumë në Evropë, po Andi, ose o gjinovi më për njerëzit për poplën. Po këto jem të rezisë, këto i mojnë parë, këto i kënë të grupë fmitë edhe me para, me pasuri, edhe huaj shashke policët në këpëtin. Okej. Po këto s'ka më të bëhajnë e herë, Andi, s'ka më të bëhajnë e herë këto. Dakor, të kuptova, të falenderoj për telefonatën, si telefonat e parë për ditën sotme edhe për këtë javë që savonisim. Marrim një tjetër opinion, urdhëroni. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi zonjë, mund të afrosh pak telefonin ose ngrije pak zërin të dëgjoj. Ç'më thua për protestën e mbrëmjes djeshme? E mbështet mënyrën se si protestoi opozita? Përshëndetje. Ajo protesta e mbrëmshme? Po. Nuk e di se ato policë shkepse nuk vejnë dorë. Një fëmijë shkon t'i gjunë të policit. Ato hidhin qashka mbi policin. Nuk e di që bën kjo lulbasha kështu. Nuk është në metro ku i themen edhe këtej. Pati edhe protestues të lënduar, no edhe policë, edhe protestues. Po themi nga dyja palët. Se unë sa dihemi se tash kam 2 ditë jam këtyre, po unë jetoj në Gjermani. Në Gjermani. Ti vesh dorë mbi policin në Gjermani, dije vend se ku të futesh. Këto gjuajnë policin, këto fëtujnë hekura. Po është pronë e popullit, mo që bëhet kështu këtu. Unë mbrëm jam habitur gjume natës, të unë ka zënë mbrëm. Që bën ky lulbasha, dela i Sali Berisha tamam si plaku mere mu ka bërë. Që të pyes diçka si u tha që jetoni në Gjermani, si të duket ose le të themi në momentin që erdhët këtu në Shqipëri, si duket situata politike apo ose çfarë ndodh në vendin tonë? Shiko, Andi e keni. Andi, pa problem. Dgjoj, Andi, unë ta kishe ditë se është që klim këtu, unë rrezik se do nisem prap. Nuk e duroj dot këtë klim këtu. Si ore vedojnë mbi policin ti, gjunë me qashka, gjunë me kështu, e prish e kryeministrin, po ajo është pronë e popullit. Përse vedojnë mbi pronën e popullit? Janë taksat e popullit këtu, so s'paguj taksa. Këtu. Pra ne, nuk e di, jam shumë e shokuar, Andi. Nuk e di si do bëhet. Të falenderoj shumë.
Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se vini në program, zonjë, të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Përshëndetje. E afron pak telefonin ose ngre pak zërin? Po, faleminderit. Po. Më vjen shumë keq për demonstratë që është bërë për ata policë bjen të nënash. Unë nuk e kuptoj. Se nuk e më meritan lidhin atë Sali Berishën edhe Lulzim Bashën, që të bërë gjithë kjo gjë me u vrat bjen të nënave. A i pret datën 8 prap që t'i fut njerëzit i gjak. Po? Më vjen shumë keq prej njerëzve që shkojnë si bas Berihajt, e vdekje për një zonjë nga folë dje atje, të njëjta fjalë 2 orë. Mua vjen rëndë vjen për të popull që po na shkelin bekëm, po na shtypin, na shfrytëzojnë. Përveç protestave, në përgjithësi, situata politike të shqetëson, ndikon për ditëshmërinë tënde apo dhe të familjes tuaj apo jo? Ma shqetëson shumë familjes time dhe kujdo që të dalë të shesh me dal e me vra e me pre, nuk është bërë se jemi vlla e motre vlla, jemi gjithë një me u afru njëri me tjetri, bja dalim brez pas brezi. Edhe kështu që më vjen shumë keq, për disa. Të pyes edhe diçka, pak a shumë se e kuptoj përgjigjen nga qëndrimi shpomban, po protestat janë një drejtë legjitime dhe këtë nuk mund të diskutojmë, dhe nuk e diskutojmë fare, po të duket strategjia për të vjuar protestat e drejtë domethënë në këtë situatë që jemi, sepse do të ketë prapë në 8 qershor. Prandaj të mdheu që kjo nuk është e mirë që dalë në protest njerëzit në këtë mënyrë. Prandaj në datën 8 ai kërkon t'i shkatroj krejt dhe i fut t'i gjak e mbos për punën e votimeve. Po ne kemi vendosur me shku me votu si gjithë njerëzit. Si duhet votuar, si shka dhënë ligji e kuvëndi. Po jo, si sot Lul Basha delje vritje prini bashkë me Sali Berishën atë Monik që s'ka dalë fare në shesh. Dakor. Që s'ka dalë Monika dje në shesh. Jo, informacionet që ne kemi, që kemi përcjellë edhe dje live gjithë protestës kanë qenë që ndodhet domethënë jashtë vendit në takime. Dakor, zonjë, mirë, të falenderoj për telefonatën, marrim komunikimin e radhës, diskutoj në çdo aspekt që dëshironi protestën e ditës djeshme, pavarësisht pyetjes që kemi në ekran, pra, a e mbështesni mënyrën se si protestoi opozita dje. Urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, e afron pak telefonin ose ngre pak zërin se më dukesh çik larg. Mirëmëngjesi, ju përshëndesim, ju marr nga Korça. Nga Korça. Të përshëndes edhe unë. Jam një pensionist. Po së pari unë dua të pyes si po kaloni domethënë me situatën e tërmeteve. Edhe dje mos gaboj kishte lëkundje, çfarë ndodhi? Për sa i përket tërmeteve që pa zarar, pati pak lëkundje, po nuk bëri as zarar dhe në njerëz sidomos kryesisht, po edhe banesa pak o gjë. E keni kaluar atë situatën gjendjen alarmante apo jeni ende domethënë që me frikë? Mos e diskutoj që kemi kaluar dhe kjo gjëra që ndodhin dhe zmarren fat në dorë e njerëzve. Tash ju desha të them çik për sa i përket festave që po të gjej. Po. Desha të them dhe unë mendimin tim. Patjetër. Për sa i përket protestave, njerëzit në këtë kohë që po kaloi kaq të vështirë, me këtë kryeministër sharlëtar rrugaç, një njeri që nuk ke si t'ja veshemi çfarë do fjalë ti thua shpyr se është pak për atë rrobë. Dhe më bëtë çudi mendja kur tali dhe flasin aty një pjesë dhe mbrojnë atë shenë njeri. Protesta është pendimi tim është shkëlqyer. Dhe jo kaq, po duhet të ngrihet tërë njerëzit dhe se s'është mundësia dhe që ata tash duke këtë palaço burrë që po tallet me njerëzit. Edhe më thua çfarë ka ndritur ky që burrë me këto reformat, reformët territoriale, që ka neve jemi bashkë me ligjit. Që aty mund të dushi 300 veta i ka pëtu 700, edhe tërë vendi kështu. Apo reformën në arsi, reformën në mjekësi, apo për pensionista, dhemi pensionista. Ka këtë 2000 lekë pension. Këtë duhet të shporre njore për para, more. Këtë palaço. Këtë telë si karnavale, tallet me njerëzit, edhe ata sasin mira të sovjetë. Këtë duhet të qërë njore për para, duhet jo vetëm Tirana, po të vjetë tërë vendi.
E vërtet. Zotri, për temin që kemi në ekran nëse në ndjek ose unë jo përsëris, mënyrën se si u protestua mbrëmjen e djeshme dhe në disa protesta tjera, me incidente, fshek zjarre, flaka dan, kapsolla etj, e mbështesni apo jo? Dëgjoj nderuar, asnjëri nuk është vërtet që të bëhen incidente dhe gjëra të tilla. Po mërzitja e njerëzve ka vatur fika albësit dhe ka dhe njerëz pa përgjegjshëm. Jo unë që s'jam dakord, po ma merr mendja asnjëri që ka dy lega mend nuk është dakord që të bëhen incidente, sepse dhe policia fëmiton. Po, këta njerëz që flasin aty, le të bëj dhe krahasim ahere kur u vran 21 janar që me huj pas koke, dhe aty protest se mos ka bërë për aq të dhunshme. Megjithatë, jam kundër çdo lloj dhune. Je kundër. Të protestoj paqësisht njerëzit. Pa ma duhet të ngrihet dhe duhet të mos ikë nga yshej. Që sa ta qëroj këta palaco njerëz ta të shpyt përfituar, që e mbaruan këtë popull, e lanë sa marrë me trurdhja lanë. Okej. Mirë zotrit, falenderoj telefonatën nga qyteti i Korçës. Së pari normalisht interesuam për situatën e 13, sepse besoj është më rëndësi edhe pas diskutuar për temën e ditës. Oksan Hoxha komenton në Facebook protesta, thot, nuk janë për të hedhur valle, thot, por të shkunin dhe të trondisin regjimin e pushtetit inkriminuar, thot, mos vallë prisni protestuesit të mbulojnë, thot, me të puthura 4 hurët e politikës pushtetare, thot, të mashtrimit dhe të hajdutërisë. Arslan Hoxha komenton, mirëmëngjes, thot, unë nuk pajtohem me dhunën, thot, që shtrohet nëpër protesta nga policia shqiptare, nga të dyja krahët, thot, i harruat hunjt e gurët që i lëshoi, thot, si bresher mbi policin, thot, Edi Rama. Edmond Shin Plaku komenton jo, pra që nuk e mbështet mënyrën se si u protestua mbrëmjen e djeshme. Mukadez Hasani komenton, këto protesta, thot, që bën demokratike, thot, luan me nervat e popullit, thot, nuk është demokraci. Këtu, thot, demokracia është anarshi, ju lutemi, thot, të zhduken këta njerëz se po na shohin syt, vetëm zjarr, thot, po këta nuk kanë ligje që t'i fusi brenda. Ndërsa Liliana Torishta, cilën e përshëndes, se është një ndjekës e programit, komenton, mirëmëngjes Sandi, thot, ju uroj një javë të mbar për gjithë, edhe unë e theksova që me shtypin e ditës, që gjithë shqiptarë uroj një javë sa më të mbar. Sa për protestën, thot, nuk jam dakord as pak me dhunën, thot, turp të kenë opozitës se kështu, thot, duke gjuajtur me sëndet forte policët, nuk bëhet, thot, sepse janë vëllezërit tanë turp. Okej, marrim telefonatën e radhës në studio, vijoni edhe të votoni në sondazh. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Përshëndetje. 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 Mirë se vjen në program, të uroj dhe një javë të mbarë, cili është mendimi juaj për protestën e djeshme? Faleminderit. Po të lutem, ule pak zërin e televizorit. Ule deri në fund. Faleminderit. Po, të dëgjoj. Të dëgjoj, zotri. Për sa të këtë Po. protesta është protesta, nuk është ftesë dasme, punë, pranaj protesta është protestë. Po, ftesë dasme jo njërë. Nuk është dasme, po dasëm jo. Nuk është dasme, jo. Edhe ta zënin që foli nga Gjermania, ajo nuk jetën këtu, pranaj ata që ka lik jashtë mundësisht, nuk jetën me situatën, këtu jetë rrinë Gjermania, po. Të rinë, ta anë atje, ta makarona atje në Gjermania dhe këtu më të fëzije me punën në shtetit të. Okej, mënyrën se si protestoi opozita e mbështet, ju thatë që nuk është një ftesë dasme, po... Po, normale, protesta 4, nuk është e dhunshme, nuk është e dhunshme, po pak. E kuptoj, je dakord që të vijohet me protestat, kjo strategji të vijoj e radhës është në të shtunën? Me protesta nuk zgjidhet kjo punë. Që e kanë pasë dy parti që të rrët gjithë ndorës, me ullat, me politet, me bon regullat, pana të dyja nuk dojnë me i bon bashkë. Pra ju thoni që kjo punë me protesta nuk zgjidhet? Po nuk zgjidhet, salvë. E kuptova. Ti marrë njerëzit, ti të tërrejsh përdisht, aty këta kanë qenë me ligjet veta, gjithë kuan kanë qenë tavolinë bashkë, kanë bo ligjet bashkë, kanë bo kushtetutën bashkë, kanë bo të në regullat bashkë. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën dhe për mendimet që nam së bashku në lidhje me protestën e ditës djeshme dhe protestat e këtyre muajve të fundit, të fakt që prej të parës, që ishte në 16 shkurt të këtij viti. Mirëmëngjesi.
Urdhëroni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vjen, të uroj një javë të mbarë. Sa për protestën, ajo është domosdoshme për shtetin shqiptar. Po? Se duhet ajo punë se Edi Rama më tërë ndaj policisë hute, vrite njerëz, bënde dhe jo, edhe thoshte duhet më rëstu këj përset, po tani se nuk je bërë qaj nga shteti. Po? Se fillon prove dëshirën e vetë. Për Edi Rama më tërë votuan vajte në zjerët, dhe më thonë, u bë kryeministë. Po tani pse se liron rrugën si të liroj, rrabë në parë, dhe më thonë, sa liberisa... Pra, ju thoni që Edi Rama t'jap doreshjen? Po, t'japi doreshjen. Por për protestën e mbrëmjes djeshme, që më thua që nuk është se shkoj krejt normalisht, pati incidente, raste për të shnuar? Po, pati. Si të bënë Edi Rama, dhe me thonë parë kryeministrisë, hute bure, hute sende. E kuptoj, je dakord që të vjohet me protestat? Do më thënë kjo strategji mund funksionoj për të arritur qëllimin? Po, jam dakord, fillojmë protestet. Je dakord. Okej, të falenderoj telefonatën, mendimet që ndamë së bashku, marrë një tjetër opinion, vjonit votoni edhe në Facebook, e kemi rezultatin e sondazhit në ekran, deri më tani janë 700 vota, 700 vota në pyetjen e ditës, e mbështesin në mënyrën se si protestoi opozita mbrëmjen e djeshme, 23% e 700 personave që kanë votuar thonë po e mbështesim, 77% thonë jo, nuk e mbështesim mënyrën se si protestoi opozita, pra duke pasur parasysh ato incidentet, flakadan, kapsolla, pati efektiv policie të lënduar, pati edhe protestues të lënduar, pra nga dyja palët për të qenë korrekt me atë se çfarë ndodhi për më shumë që gjithë e keni parë. Përshëndetje. Në atë zhurmë, në atë pocaqillek, në atë... Po zonjë, jemi drejt për drejt, mund vjoni. Po, drejt për drejt, po ja, jemi që andin s'ma e zëdot. E po qyshe të marin edhe fëmijë të venë në proteste, të dajnë të faqe zezë. Po. Neve jemi këtu në skrapare dhe u çmendëm brem, s'kemi vjetë gjumë të natës. Po pse s'ka zënë gjumi gjithë natën? Po gjumë të përbajt këshumë. Edhe ka në maqet. Të shqetson kjo situatë, se ju tha që s'mka zënë as gjumi, domethënë. Po, të majhë shpjes fëmijë atje, të marrin në udhëzim me fëmija, palatet që i thonë krye qytet, ma nuk i thonë se kemi dalë edhe jashtë, po të gjoj një fjallë të vjen polici të arreston. Jo ai të bëj gjitha të gjera. Të pyes diçka? Po, shiko kështu. Po, me këtë situatë kemi, po e themi që nga 16 shkurti, u bën disa muaj. Si mund zgjidhet, domethënë, si mund zgjidhet kjo situatë? A duhet që të paktën njëri krah, njëra palë, po e themi të bëj një hap pas, si mendon se mund të zgjidhet kjo situatë në një mënyrë, le të themi, sa më normale që ty të xhër gjumi edhe të mos kesh probleme duke parë gjëra të tilla? Po kemi kalamaqe të andaj më të bëfsha, kemi një palet të tjera. Pra andaj gjokët e janë. Po. Fëmijët mos i fujnë atje në atë punë. E të bëjnë protesta, le t'i bëjnë si që janë protestat në gjithë botën. Jo të marrin ata e të futen e të bëjnë bu. Ato gjera janë të zgjizura, të hidhen votat, kur sa fitoj, le ta marrin. Po. Kështu është kjo punë. Po pasë vranë ujkun, sa liberisën, të pari Serbin, sa i Serb, edhe po e zduk Shqiprin komplet. Mëreles? Është në orgjin Serbaj. Dhe të falenderit shumë, jam edhe mërzitu se vetëm jam, shumë falenderit që të zura. Okej, të falenderoj edhe unë për telefonatën, je mirë pritur, do më thënë mund të ketë vështirësi në kabin e linjës, po je mirë pritur, gjithë janë të mirë pritur në program. Do shoh disa komente tjera në Facebook, Jakim Biba shkruan, nuk e kuptoj, thot, pse ky popull akoma paguhet, thot, pse ky popull akoma thot paguhet nga partitë politike për të prishur dhe vënë zjarrin pronës përbashkët, thot. Kisha një pyetje, thot, për ty Andi, a është bërë një llogari se sa miliona lekë janë shpenzuar, thot, për ato fshek zjarre dhe kapsolla të dëmshme, ku hidhet, thot, pa mëshirë fëmijëve dhe djemve tanë, policë, thot, nga Partia Demokratike dhe partitë e tjera si motra, thot, ekstremiste të ashtu quajtura të djathta, nuk merret pushteti me dhunë, thot, dhe shkatrime, por me votën e lirë.
Në fakt për kapsolat, për mjetet piroteknike apo fshik zjarret nuk lejohen, domethënë, edhe për vitin e ri u bë hedhja e tyre organizuar nga bashkia, kështu që nuk di të them që të jetë bërë një llogari se sa mund të jenë shpenzuar. Avdyl Bllakçori komenton, mirëmëngjes Sandi, thotë dhe një javë të mbarë për ju. Turp dhe gjuna thotë se çfarë po ndodh në vendin tonë. Një grusht hajdutësh thotë që për interesat e tyre po i vë zjarrin vendet thotë. Rama duhet të ikse, ndryshe po e agravon situatën e fundit thotë, do të jetë i hidhur për të gjithë. Po është turp thotë, të gjithë bota po na drejton gishtin thotë për drogë, krim, rebelim që nuk njohim thotë asnjë edukat qytetare. Faleminderit. Okej, të përshëndes edhe unë Avdyl. Marrim një tjetër telefonat në studio. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Mirëmëngjes si zonjë, më vjen mirë që ka shumë zonja sot që bën pjesë të programit, po ule pak zërin e televizorit edhe unë të dëgjoj shumë mirë. E fika fare zërin e televizorit. Shumë mirë bëre, okay jemi tani. Mendimi juaj. Edhe dua të flas me Në studio jeni drejt për drejt, kështu që mjafton të flisni. Jemi shumë okay. Zonjë, më dëgjoni? Po, mund të flisni pa problem. Mirë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe njërë. Nuk po lidhem drejt për drejt në studio. Jemi, nuk e di, domethënë, tha që ule dhe zërin televizorit. Vetëm nëpërmjet telefonit jemi drejt për drejt, mjafton të flasësh. E kam bllokuar fare. Jemi në studio, mjafton të flasësh. Thuaj opinionin tënd. Po jo, dhe si do të flasë. Mos të ngatron me burrin. Je në studio, mund të flasësh, se po humbasim kohë. Më dëgjon zonjë. Duhet të flas pak për protestën. Për protestën. Po dakord, atë diskutojmë edhe ne sot. Të dëgjoj. Nuk e di se çfarë mund të bëjë ky Lulbasha. Po? Po, ai se kam folë për ditami, mos ma shumë, mos ndërrit. Fol zonjë, fol. Lëre, nuk e di kë aty bashkëshortin a një person tjetër. Fol që të mos humbasim kohë. Nuk e di çfarë po bën ai. Ata e detyron Saliu që arrin atë. Po? Po me këtë po flas, po rri si kam ullur zërin, në rri. Zonjë, të lutem, lëre bashkëshortin, je në komunikim, më thuaj. Okej, ra linja, domethënë ishim shumë okej, domethënë ishte pamundur që të komunikonim ashtu se edhe kohë po harxhonim. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje, ule pak zërin e televizorit edhe të dëgjoj shumë mirë. Po, përndet e ula fare. Shumë mirë bëre. Mendimi juaj, ju dëgjoj. Se ke ullur fare, po... Për protestën, po të them një gjë të them. Po. Rama o ta bindi Bashën edhe Berishën, ti vera atje në ekurat, ose ta pi dorëqe se po t'je masja ta policë, unë të ta ikit të ta le detyrën, po t'isha policë. Po t'isha policë. Pse? Pse do le detyrën? Po do ta lije se ata po na vrasin, po na vret armiku Basha, po na vret, neve s'kemi drejt ta qëllojmë. Edhe një soj që edhim atë një nga ato do t'jellë që ata i të pse hodhi, do ta pa, të mbajmë se ishë neve. Okej. Mirë, dakord, të falenderoj, me që thatë këtë mendim kisha, edhe në zërin e televizorit nuk e këshin në ullur, parë se thatë e ulla. Përshëndetje, marrë telefonatën e radhës, trasim për protestën e mbrëmshme të opozitës, protestat e këtyre muajve, është protesta e 7 mbrëm, edhe në mënyrën se si u protestua diskutojmë. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini në studio nga Shkodra, telefononi besoj. Po, pa tjetër. Të dëgjoj. Unë nuk e miratoj protestën me gjakder dhe me shumë lot. A ka nona ata politë që vetë vritën e thot Sali Berisha do të ecim me kanunin. Çfarë kanunit dën Sali Berisha ose Lulzim Basha? Po? Po, a kanë... U lënduan edhe protestues dje, edhe qytetarë. Që Sali Berisha bashkë me Lulzim Bashën, a kanë njerës që do të marrin hak se thot me kanunin, thot. Po? Ku do shkoj Sali Berisha? Pse nuk shkon të njerëzit e vetën të poj që i ka bërë gjakderën, i ka shkoj një fis? Po?
Jo, kështu nuk kalohet, kështu nuk kitohet, kështu janë të ikrinia për papunësi, për vetëm prej papunësijet edhe prej zona që banë opozita, ose edhe qeveria, por nuk bëhet kështu. Të lutem, si mund zgjidhet kjo situatë? Kush duhet të bëj i pari një hap pas, le të themi që të ulen gjakrat? Po, si do të kesh shtet, si sot bëjnë, po thonë bënë qeveria. Bënë qeveria, po thonë, po bënë lëshim. Qeveria sot e dërzën, sot nuk po të lëshoj. Po nesër, do të dalë qeveria në opozit, edhe do të dalin prapa ata, do të dalin protest, nuk ka shtet. Si do të kesh shtet ma në Shqipënia? Si do të kesh shtet? Në qartë. Mirë, a do të kesh shtet ma në kjo, se opozita sot do të marrë pushtetin e Edi Rama në opozit. Ajo prapë kërkon protest, edhe ai thot do t'i dorëzojmë mandatet, do t'i mbështeti, si do të vehet? Okej. Të kuptova, të falenderoj për telefonatën. Do të marrim disa opinione edhe në Facebook, në fakt, në lidhje me temën e ditës. Monda Kalenja shkruan. Alo, përshëndetje. Kemi telefonatën në studio. Përshëndetje. Përshëndetje Shokondi. Përshëndetje, mirë se vjen, të uroj një javë të mbarë. Faleminderit shumë. Ç'më thua për mbrëm? Tash i tam drejtën fatkeqësisht për një problem shëndetësor që jam duke pas nuk kam arritur të marr pjesë në protestën e Ramës më por gjithsesi çfarë ke pasur? A je më mirë tani? Faleminderit shumë për interesin. A je më mirë, seriozisht e kam. Inshallah pa bëra gati për të shtunën në protestë prap. Okej, mirë. E rëndësishme është që mirë me shëndet njërë. Po, të dëgjoj. Tashi, sa për protestën e mëramshme, një protest me të vërtetë shëmbullore. Ashtu si ja thonin 2-3 telefonus ma për fara, pa tashin protest nuk shohet dhe fi kafe me Diramën për shembull në këtë rast apo. A kupton? Jo, ata thanë nuk është protesta, nuk shkon dasëm dhe. Pa pikërisht pra. Na nuk shkoj me pi kafe me Diramën atë. Na shkojmë me orzuë Diramën prej pushtetit. Për ata arsyet për 1 milion arsye sa duhet. Po, të pyes diçka. Rrëzohet Rama me protesta, dio bëhet shtata kombëtare. Shumë janë bërë në totale dhe para parlamentit. Do të bëhet edhe radhës. A ka funksionuar kjo strategji? Absolutisht. Për mendimin tim absolutisht që ka funksionu. Kryesisht një herë për ndërgjegjësimin e njerëzve se në çfarë gjendje ekonomike janë. Shiko, luan ton kjo luftë bëhet prej popullsisë për gjendjen ekonomike ku jena o burr. A kupton? Që na shkatrojnë në tanan. Por kjo gjendje ekonomike që jena kaq e rënume, kaq e keqe, mon si rezultat I kujt ka se ka një burim. Burimi është qeveria socialiste Edi Rama me ata se nuk e kam zakon në përdor fjalë pa ishme, por nuk e pse ti përdorësh, kështu që. Edhe atëherë si do t'ja bëjmë? Po jo 7 protesta, por edhe 7 muaj, edhe 7 Unë sinqerisht, me sinceritetin e matë malli përgëzoj ta ata njerëz që kanë kënë mram edhe ma përparë në protesta. Sinqerisht që I përgëzoj. E kuptoj. Po, për këtë do të pyes. Duhet me protestu më kundër qeverisë, po jo si televizioni juaj e televizioni tjera që mundohen me denigru protestat. Jo më fare, ne rrim gjithë kohës me protestat, nuk ka asnjë lidhje ajo. Po rini, pa ata muhabetet që bani studio që ju kanë njek mram. Ne që ju bani si doni, vështur për ju, marrë për ju. Nuk ka. Nëse ke, pa s'ka. Nuk ka lidhje domethënë. Protestat janë të transmetuara, le të themi në çdo këndvështrim, në çdo cep të mundshëm. Lutem shumë. Në Shkodër kena përdorim një shprehje, nuk e di janë e ka ju. Mozi gërgasi se sa dorasi. Se kuptoj këta, nuk e kuptoj. Që dhe pa. Dhe me tonë, në qëra se mozi jeni ju se ju jeni gërgasi, ju televizionit, jo vetëm ju I. Po. E dorasi që të rama. Pra në përdorim shprehje, mozi gërgasi se sa dorasi. Okej, e kuptoj. A duka fjallë që ka dalë dje, por është, janë të vërtetume të Dakor.
janë duta. Okej. Nuk besoj, të falenderoj, nuk besoj se kjo shprehje, domethënë ka të bëjë edhe me programin apo edhe me televizionin, për report televizion, çdo protestë dhe çdo zhvillim, le të themi, të Partisë Demokratike e një përcjell në kohë reale dhe realisht në mënyrë të paanshme. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, të rojmë shnet, plot. Edhe unë duroj një javë të mbarë. Cili është mendimi juaj? Faleminderit. Unë thamë se nuk jam dakord me protestat. Nuk je. Pse nuk je? Sepse, Yul Basha ka qenë, e kena po që në ti, a i ka shef me Sali Berishën, me pre, me gri, a more veshti, popli qarë fa i ka, unë gjajnë e për shamë la politë. A i shkënë sepse e urdhën shteti. Shteti jam i gjitha. Po? Si me shku me godit shtetin? Shteti nuk goditet. Dole protestat, bëjnë protest shtetin, shojnë, bëjnë që donë. Par ma, gjëna me luj njerëzit më burë e dhe. Gjëna, haj qatë rogë hele ma të shusmivet, e la pa me myte me në rrugë madhe. Si ka mundësi? Si Yul Basha e banë këtë dhe për bashkë me Sali Berishën. Ki nuk ka shtetë, sepse nuk banë si dotë, sa ta dotë me i varë mes pazarit, sepse ka bërë të klysh. Yul Basha me veti, ty i paguë, e në s'kena buk në hangër, ty i paguë, dalin mas titu të njekë. Si mendon se mund zgjidhet kjo situatë? E kjo bënë torpa njerëzit. Si mendon se mund zgjidhet kjo situatë, shumë shkurt? Situata zgjidhet, edhe të zgjidhet. Mrata në morë, ta morë. Nështë se merë, nështë ta merë. Ta morë, edhe në mërë burë. Edhe dy javë janë kjo punë. Qaj do të ati me mërë. Me njërësën tonë, unë jam pensionistë 80 vjeqe. Në atikë mërë, kena punu jetu, e dërtu Shqipnin, e në shumë këtë zera mërë burë dhe. Ta di sa fabrikat janë hekë, sa fabrikat janë gjekë. Sa zëgjën për i zhveni mërë. Në prishë Shqipnin. Oje, të falenderoj. E të shku në migën. Të falenderoj telefonatën, dy komentet rëzisht shkurtimisht dhe në pas në reklama. Gjovalin Leshi komenton, mirëmëngjes, thot, po t'isha unë ministër në momentin që hidhet kapsolli i parë, thot, do të urdhëroja për me hedh gaz lotësielës, thot, deri kur të shpërndaj komplet turma. Ndërsa Jak Çupi shkruan, thirrjet e Bashës, thot, djeshin identike me thirrjet e Leninit, thot, në revolucionin rus. Gjithë pushtetin e sovjetikëve, thot, dhuna është jo demokratike, leadershipi i PD-s i ka hyrë pyllit, thot, pas sopat. Okej, po, domethënë thjesht po ta interpretosh i hyn pyllit pas sopat, nuk pret dot, edhe pse domethënë okej, ka parë që edhe pyje të mbrojtura që nuk mund të priten drut, po në aspektin le të themi në zhargon, nëse hyhet pyllit pas sopat, atëherë nuk pret dot dru. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirë se vjen, të dëgjoj shumë mirë. Faleminderit. Do bëjmë një llogaritë vogël të shumë ti bashkë. Patjetër, e bëjmë. Unë si familje kam 120 vjetë punë. Si familje ke çfarë? 120 vjetë punë shteti. 120 vjetë punë shteti. Familje tani me çfarë do bëjmë llogari me sa antar? 5 vetë. 5 veta domethënë kanë 120 vite punë shteti, ëh? Na 34 vjetë. Po. Sa bëjmë që si kam mundësi të shumë s'kam as makinë, s'kam as shtëpi. Kurse këto zotrit socialistë jam të dish këtë 1% me da 8 do dalë aty që makina juja dhe do të prezentohem. Po. Si ka mundësi këto zotrit e rilindje që plak? Me makinat bukra, me shtëpia, me vilat bukra, me veshet bukur. Dalin aty në televizion këto shokët e mi, se nuk është Partia Socialiste, se socialistat janë të i vusi, puna eme. Po? Si ka mundësi dalin në përmërkojnë televizor që janë 2000 veta në protest. Kjo është provokacion. Direktet ato janë miqtor, vëzërit tonë, po kemi kryqësi, kemi miqësi me ato. Si e provokon ta ulan balla edhe aerion Velia, thot, janë 2000 vetë, pse i nënvesën këtë rëpë? Këto barë me marrëveshje, këto ulen, këto ka marru emisioni i lindjes së shumë. Duhet ta marrë socialistat e vërtet, me najmë dokle nëse vetë në legjisit qatë me sherif e lmazim me ato janë o zotri senator tonë, ato janë politikanë tonë. Nuk bëjt shumë me poplin. Mund vje shumë kesh, kara ekonomia, zero kara ekonomia, në rëvesh.
Kam punu 34 vjetë shofer. Jo makinë, për s'kam bicikletë. A di që të cëtë punës 34 vjetë shofer, 36 vjetë shofer. A nuk bëtë shumë, nuk jesë kështu, ne s'mund shkën në sidan, janë Europë, ne s'mund shkën në sidan. Shko, diçka të them, do të thënë, përveç me që dolim në këtë llogari, do më thënë, me lapse me letër, edhe unë jam i bindur që një pjesë e mirë e shqiptarëve janë si puna juaj, do më thënë, që kam punuar vite dhe rroga kam mjaftuar vetëm për të dalë deri në fund muajit. Si, do të thënë, çfarë ndryshimi? Jo, ta mbaroj 2 sekonda, do më thënë, çfarë duhet ndodhi në këtë vend, do më thënë, që ne po punojmë një vend që pasuri ka, mund të ketë turizëm e shumë, le të themi, sektorë tjerë që mund zhvillohen. Si mundet që ti që ke punuar 34 vite, do më thënë, çfarë duhet ndodhi në këtë vend që një si ju që ka punuar 34 vite, të paktën të ketë diçka më njëmë, po themi, të marrë një makina, po bëj. Shumë e kollaçi lapë, nuk do shumë lapë s'ke punë. Kjo nuk do shumë lapë. Si, atyre? Që gondi, kjo nuk do lapë shumë. I si për shembull, unë kam 3 fëmijë. Po. Unë s'kam bërë dasëm as një fëmijë. Pse? Se kam punu, kam marrë rrok për 7.000 lekë, 6.600 lekë, 7.000 lekë rrok kam marrë. Okej, po. Plakun kam marrë 7.000 lekë, po edhe plaka, po edhe mërëzej, po edhe moda, as kanë marrë në 5.000, 6.000, 7.000, as ka qenë. Po? O e zotni, ky tjetëri del bë 2 dasma, njën kala atje, njën kala, ku i mori lekë, më vla, ka erën lekë ti. Po pra po. Shiro pali me makina, vetëm veshja asaj, sa të kushton më zotni. Po pra po, unë të pyeta do më thënë, si mund qeveriset ky vend, ose do më çfarë duhet ndodhi që edhe ti të bëje dasma të fëmijëve të tu, do më thënë, që punoj dhe të merje pak më shumë të ardhura, këtë po themën. Po, kjo është, unë paguj taksat, taksat që aty ku është për të shku, edhe shteti, i shketis jo pa punë, mos i jape 18.000 lekë, po t'i jape si në Gjermani 1.200 euro, asistes, po ata se kemi në lufta 2 botërë, dole me vëde me Gjermanin, po ne shkum, jo, ne shkum anë e 15 vjetë, pra ndaj, duhet ligjin, kësë shka ligjë më bukë. Pra paja shumë ju thonë që ka... Po që reforme atë bëk ju më? Të kap fukaret të fut bukë për 50.000 lekë drita. Pa ja, nuk bëjë shtë. O zë dhe i ligjë, o si për mu, si për ty, si për këtë kapë tjere, rrasë e majnë në burgë dhe hesë. Po? Edhe për puna protestës. U jem dakot, gjagjit e me shkoshim me karafila, për 1 maj, shkoshim për festa, i shkoshim karafila. Pa edhe protestës, ne përshojmë Fransën, kemi lujtë në Itali, kemi lujtë Gjermani, kemi lujtë në Austri. Pa protestat nuk jem me shku me pi kafe, me jashtu gotrakia aty më. Ka, po nuk do t'jem ka zhlush, mu s'jam dakot me vunën, absolutisht nuk do t'uret as i kapsos. Ja, kuptoj. Me ma ty ka dhe njës të i vëlltum, aty ka dhe njës, u ka shku frika më palë se më. E gjera ta më palë për asë. Oke, jo, të gjova me knejsi, nuk e pëse kërkon fali, dhe më thënë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, në momentin që jeni brenda etikës, dhe më thënë, edhe shprehni mendimin tuaj, le të jeni të revoltuar, s'keni pëse kërkoni fali, dhe më thënë, më vjen mirë, që do të jeni dhe realist dhe shprehni edhe me ndjenjat se çfarë mendoni. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, e afron pak telefonin ose ngre pak zërin tënd. Po, ju falenderoj hera për këtë emision që keni dhënë për arsye se shumë nevojë ka njëll gjithë se cili me dhënë ato mendimet e veta, jo në mënyrë partijake, po në mënyrë popullore, se partia nuk është njëll, dhe me thënë, individe, po është e gjithë popullit, qeveria është e gjithë popullit. Po, patjetër. Protestat nuk i janë njëll këto që janë të komit tonë, njëll. Pavarësisht se kështu janë mësu të shikëto, sa njëna parti, sa tjeta parti. Por e mirat ma shkojnë me alti i tërherë për hunat ato që kanë intereset e veta personale. Unë kam një gju, ma fort se sa di, me të një gjume, që këtu një konë Rusi, diku tjetër të një konë Amerika, diku tjetër të një konë Serbi, diku tjetër Greku, pra që mas mondohet kush me ba puqe shtetit vetë, në favor dikuj tjetër. Ta askush nuk do fitojnë tonë këtë mërë. Vetën do humin ato që janë me hjalë për të humë dhe ato që do shkojnë më të humësve. Pra që në kja është loj shahit. Kush fiton, do të nesër si unë, du me kësuj prap lojën e shahit mrapa. Do me hjalë dhe me thonë në najtë lujtë shaton jetën. Edhe kështu, nuk rejë gjithë më votime. Veti kënë sektu këta votime, në mënyrë të regullt, janë miratu vetë, dyja partit bashkë,
se mas bëhen të votime, se bëhen votime, se vjenët populli, kjo parti që dënë me marë pushtet, me dhonë, a thuja që unë kush, ma ka që janë, ka që metë, unë dhe me thonë kredi sirë, në zdi gjanë fëtë, në shkollë kredi s'kam ishë, ato kanë gjitha edhe thojnë dhe merët pushteti me dhonë. A ka më të si marë unë të shtiteti, me më falë për fejnë, me të marë shtirë ma, me të zërë për jashta, me të bo ma monoton, e me të anishtë me nëjën gazetar. A është e mundë shumë kja, këtë një përgjigje të tjërë. Unë them jo. Unë them jo. A thuti jo? Po. Edhe a i do të me thonë vetë jo, si do t'i thotë kërmenisit, ikë për jashtë ati, ta pa të mësë shtirë, ma pa të mësë bëma monoton. A që u populli? Ku atë populli, më zëtë? Cili populli? Populli i shkret ka mëllë qapelet, ka mëllë punën, që nuk papunojnë të 3 javë, 2 javë, 2 rrës, nuk papunojnë hitë nga Afrika, nga presioni, sa tha 2 javë, 2-3 mujë. Nuk pa pushojnë asëherë, nuk pa punojnë asëherë, thonë pa bëjnë pushim. Po pushim po dëna me hangër, ma dëna me punohë, me jetumë. Tja kanë batë, trafiku, e shikon në afer zgjidhjen e kësaj situate që duam s'duam ne nga politika do në vija, apo mendon se kështu do të vjoj edhe për disa dita, po? Të shi unë me të mime e unë kam një gjuhë, unë kam një gjuhë disa demokratë të thanë që mas gudzonit të dilin votime. Mjallë, pse mërë mos me dalë në votime, votat do të shkojnë aty ku të nëgjëse, cilë se vota a gjanë shajt, ashtë me shku në kishë. Tu me thanë dikush, unë më shkën kishë, jam terrorist, du me të minohet rani, ose në gjami, du me shku aty ku të mu falun, dion se si falun, du me shku në votime, e mu fal, ata sa falun, dion, e kam mëndimin tem. E qartë. Ku tjetë binja jote, i ke shka, unë thamë që një kja zgjidhje duhet, që Luzin Basha të thire menjes, më të mund, ma shkojnë në mend të Rusis, ose të Serbis, si shkoj Selibrisha dhe atja, që futin luft Kosovën, që doli vuri huja sahatës, ka rratha policin në mend Serbica. Ma të bëhet kja gjak derdhe, ata polis nanash janë, djem nanash, a që na ma për zëtën, ma ashto katë. Unë kje me prek policin të hera. Ti, shka ma i zoti, shka ma shkatra, që të më shkatru ti. E qartë. Mirë zotri. Menin e poplit. Nërja menën poplit të falenderit për ju. Të falenderoj që të marrim edhe tjera opinionit, mos zgjatemi, do më thëmë, pa fund. A e mbështesin mënyrën si protestoi opozita pra mbrëmjen e djeshme, gjithë e padëm dhe mund të konceptoni vetë se çfarë ndodhi, mbi 1300 vota janë deri në këto momente, pra 1300 persona kanë votuar deri më tani në këtë sondazh, 23% thonë po, e mbështesin mënyrën se si protestoi opozita, pjesa tjetër 77% thonë jo, nuk e mbështesin mënyrën se si është protestuar mbrëmjen e djeshme. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjesi. I bere i pyetje jo këtë folës, por këtë para folës, si mund zgjidhet nga Shqipërisë. Po, paka shumë jo bëj një pjesë mirë telefonuesve, mund përgjigjesh edhe ti. Ky shtet mund bëhet vetëm koloni i shtetit tjetër, se përndryshe me shqiptar nuk bëhet. Nuk bëhet me shqiptar, a? Jo, bëhet koloni i shtetit tjetër vetëm atëherë me rrugë Shqipëria. Kaq, shkutër. E kuptoj, okay. Të falenderoj telefonatën. Të përshëndes. Marrim tjetër opinion në studio. Urdhëroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes, të uroj një javë të mbarë. Cili është mendimi juaj? Urime për emisionin. Po, të dëgjoj. Qarë mendimi duhet me dhonë, mërë nuk shivet, mërë nuk hapet as televizore, mërë luft, qarë bëhet kështu, mërë bore dhe. Po, tjetër. Po qarë bëhet, mërë bore dhe, qarë bëhet, mërë, po si a i përdor luft aty bon, thirrje për luft, a i edhe pretendon për ta në pushtet dhe ka qenë pushtet. Gjithmonë duan me vra njerëz. Po? Por, unë kam një vrejtje për shtetin e soqëm. Vrejtje absolute dhe duhet shkojnë veshin e ministrit mbreshëm. Po? Nga futen gjithë ato armë luftarake që përdoren aty, që u përdoren në mrom, edhe një protestues që shkoj një pred në koma, qa i shkoj i copa dhe qa u komën, dhe me thonë, u plagos nga to armë, si lejohen, si futen to armë, aty lejohen për të përdor në popull. Po? A ka shtet apo s'ka shtet? Duhet parandalu para se me shku deri sa t'hidhe ajo. U miratua një ligj që nuk do lejohen me këto fishek zjarre, kapsolle, etj. Por ligje mund miratojnë shumë, po sa zbatohen. Po pra po.
Unë nuk jam shumë i vjetër, po maj mend disa kohë për para në kufirin shqiptar nuk kalon dhe një mizmë e burë dhe të ka që ruheshi. Ruheshi nga gjithë shtetet e botës, jo tashi, do me thonë, sa ka, unë e këmë thonë atë herë tjetër, sa ka punojës shiku, sa ka punojës policie, duhet parandalu shdo gjo atje ke protesta. Në mos gaboj unë, ju keni qënë në ndonjë protest, ndoshta në të parën 16 shkurt apo gabohem? Unë asë një protest kom shku, asë mojt asë zjatas, asë kom për shku, se s'kom të se shkojnë protest, se për qanë do të vetë prostoj, do të vetë protestoj, do me thonë, protesta kuptohet se është politikisht, sepse protestat nuk organizohen nga sindikatat, për popullin. Ata thonë njën për popullin, për nuk jënë për popullin, sepse vërdëtohet do me thonë me figurë dhe me zonë. Kur bënë thjerë ish kryetari Partisë Demokratike ose kryetari Partisë Demokratike ish deputet, në lënë protesta, nuk gjuhet me gurë, nuk hodhet molotov. Sa në lënë thjerë në fillon e futa do, pasaj fillon lufta, me ke bëhet luft mërë bërdet, ku bëhet luft? Edhe mësë naj, vritën polic, detyrohet policia e shtetit përdori dhe atë gazin në cilës. Mirë zotërit, falenderoj telefonatën Erviz Zholi që në ndjek nga Shtetet Bashkuar, cilin e përshëndes, kolegu jonë shkruan për temën e ditës pra që e mbështesin mënyrën se si protestoi opozita mbrëmjen e djeshme, thotë demokracia vendoset me revolucion. Në këto momente kalojmë tek qarkullimi i automjeteve, kam shtypjen realisht më shumë interes gjatë mëngjesit sotëm, halesh shiu pafund këtu në kryeqytet, që do ndikojë edhe në trafik, lidhem me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, të përshëndes, mirëmëngjes. Në fakt, së bashku bëjmë edhe lidhjen e parë për këtë muaj dhe mund të themi si ka nisur muaji dhe java. Po andi mirëmëngjes, aktualisht edhe unë ju përshëndes, edhe ju urojmë që të gjithë neve që qarkullojmë pothuajse për ditë, kemi një muaj të mbarë dhe pas shumë probleme. Aktualisht, fillimi muajit, fillimi javës është problematik për shkak të rreshjeve të tillë. Siç përmendët ju, kanë filluar rreshjet shumë herë në mëngjes, deri në këto momente nuk ka pushim andi dhe normalisht ka krijuar situatë trafiku, por edhe po mos ishte shiu, besoj unë ditë fillimi javë normalisht ka situata të vështira. Me akset kryesore, aty ku ne fillojmë gjithmonë, ka probleme me 3 akset kryesore. Fondi i rrugës të Durrësit duket si një panajër makinash. Është vërtet si panajër makinash andi, por nuk është vetëm deri te kryqëzimi i parë, pra kemi 3 kryqëzime të bllokuara. I pari është pa mundur të kalohet me 5 korsit të ngjeshura me trafik. Kemi kryqëzimin tjetër Lord Byron, por sapo kalojmë qeshin Rilindja deri te kryqëzimi Lord Byron, krahu i djathtë është i bllokuar, semafori Lord Byron deri te kryqëzimi i tretë, pra sheshi Rilindja, për momentin andi është i bllokuar me trafik të rënduar, por ka dhe rruga Dritan Hoxha bllokim trafiku. Pra nga rrethëllimi Zoguzit, udhtojmë drejt autostradës, drejt testës Kandës, por momentin është shumë e vështirë. E njëjta gjendje e paralizuar është segmenti i rrugës Kavajës, të paktën shumë kryqëzime janë me trafik të rënduar nga qendra e kombinatit, kryqëzimi i parë zona e Zberishit, ka trafik të rënduar, ka fluks të rënduar trafiku zona Mistomanës, është kryqëzimi i dytë në fakt nga lëvizja e kombinatit drejt të qendrës. Kryqëzimi i tretë është rruga 3 Dëshmorës, të dy krahat janë me bllokim trafiku. Pra, lëvizja drejt rrethullimit Teodor Keko dhe nga fabrika Miellit drejt kombinatit kemi situatë të dy krahat anti problematike. Pra, rruga e Kavajës është më shumë problematike sepse janë me shumë zona të banuara dhe normalisht kanë ngjesur në këtë segment kryesor. Por nuk është vetëm deri tek rrethullimit Teodor Keko. Kryqëzimi i Sinjetorit ka bllokim trafiku në kryqëzim dhe lëvizja drejt qendrës rruga e Kavajës paraqitet me trafik. Rruga Elbasanit me itinerar të gjatë trafiku, me 2 pjesë që kemi zgjedhur sot, lëvizja nga zona Saukut, Vilat Gjermane deri tek fakulteti ekonomik, ka trafik të rënduar krahu i djathtë që zbret dishezën, pra për tek kryqëzimi i parë fakultetit ekonomik është i bllokuar. Nga filologjiku deri tek në Kaçët, rruga Elbasanit e pa përballueshme, andi rrymat e trafikut janë tek rruga Elbasanit është e pamundur. Rrugën e Elbasanit e kemi të papërballueshëm në ditë normale, në ditë me diell, imagjinojmë me ditë qiu çfarë probleme ka krijuar. Edhe në fakt Eldi ne kemi thënë gjithmonë që është i vetmi segment që edhe kur kemi një situatë normale në kryqëzimet e tjera, rruga Elbasanit është gjithmonë problematike. Është shumë e vërtetë. Ndërkohë që deri tek zona e Kaçë paraqitet me situatë trafiku të rënduar, kemi probleme në segmentet të autostradës, rruga Asim Bokshi është e bllokuar nga kryqëzimi Jordan Misis deri pranë sheshit deri tek rruga Dritan Hoxha, pra imagjino kalohet tek kryqëzimi rrugës Don Bosco,
me situatë trafiku. Stacioni treni si kanë fluks e trafiku në kryqëzim, rruga 5 Maj është e kalueshme, rruga Bardhyl nuk ka probleme, kemi bulevardin Zhandark të bllokuar. Lëvizja nga Ministria e Jashtme deri te Kura Vasi Çandos ka probleme, të gjitha kryqëzimet kalojnë me trafik. Kemi bulevardin Baranturi me shumë probleme duke udhëtuar nga bulevardi Shmortekombi deri te Kura Drejtorisë Policisë, pjesa e Shalvar dhe Andi ka trafik të rënduar, edhe pjesa që afrohet gjithmonë Unazës poshtme, Gjergj Pishta ka probleme, Muhamet Gjollesha e bllokuar nga kryqëzimi Vasi Çandos deri tek Fakulteti Ekonomik. Eldi, po shohim edhe tek zona e Brylit, fakt lëvizja në Unazë apo lëvizja nga materniteti i ri është totalisht e bllokuar. Në vërtet, andaj po them mund të them që në rast se paralizohen edhe lëvizjet në Unazë është me të vërtet shumë kaotike lëvizja në kryeqytet. Edhe pjesë të tjera Muhamet Gjollesha që ishte shumë problematike, që e konstatova, jam duke u afruar tek Qershor edhe këtu kemi shumë probleme. Kemi dëshmorët e katërshkurtit me trafik të rënduar nga Piga e liçenit tek Qershor është e pamundur të lëvizet. Rruga Sami Frashi deri te Kura Drejtorisë Policisë, gjithmonë nga Qershor nuk ka probleme, edhe fluksi lehtë tek shkolla Edi Duram, 11 janari, dhe pjesa tjetër Abdyl Frashi drejt bulevardit është i kalueshëm, vetëm libri universitar paraqitet me pak trafik. Pra andin për vijat përgjithshme, një ditë e zhurmshme, një fillim javë e fillim muaji problematik, dhe besoj edhe lidhja e dytë do ketë të njëjtët gjasa dhe të shikohet që ka paralizim trafiku në rrugë. E kuptoj. Eli, të falenderoj. Me interes do të jetë lidhje 2 rreth orës 8:30, 8:33 minuta. Shpresojmë të ketë një përmirësim, por në fakt shenjat duke sigur nuk t'japin shpresë për përmirësim trafiku. Shumë njerëzisht trafik sot në kryeqytet. Shkëputemi këto momente, pak sekonda reklama, mos u largoni, rikthehemi mirë pas pak për të vjuar emisionin Shtypi ditës dhe ju kemi ende minuta në dispozicion.